Grupi dialogut ka tashmë një plan të dekorcuar punë për reformën zgjedhore. Përfaqësues të majorancës dhe opozitës miratuan planin, ku përfshihen çështjet dhe afatet e diskutimeve të tyre, të cilat pasi të shndërrohen në projekt ligj, do duhet të depozitohen në kuvend deri më 1 korrik 2024. Plani përcakton se diskutimet mbi zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për Hersin, formula që mundëson shpërndarjen e mandatave të deputetëve, duhet të jetë mbyllur deri më 24 prill. Brenda kësaj periudhe do duhet të jetë diskutuar mbi regjistrimin e subjekteve zgjedhore, të kandidatëve, çështjet e zonave zgjedhore dhe numrin e mandatave për çdo zonë. Diskutimet dhe hartimi i propozimeve mbi votën e diasporës, si dhe administrimin dhe numërimin e saj, ka afat deri më 30 prill. Opozita ka vendosur si prioritet të saj rikthimin e koalicioneve parazgjedhore në formën që ishin para ndryshimeve kushtetuese të vitit 2020. Për këtë çështje është vendosur afat deri më 31 qershor. Po ashtu edhe çështja e sistemit zgjedhor, kërkesë e Partisë Demokratike të drejtuar nga Lulzim Basha, ka të njëjtën afat në planin e punës. Në plan janë përfshirë dhe rekomandimet e OSB Odir që lidhen me depolitizimin e administratës zgjedhore, kryesisht të komisioneve të niveleve të dytë e të tretë, si dhe organizimin e infrastrukturës së zgjedhjeve. Duke se shmenduar edhe për momentet në të cilat palët nuk do të gjejnë dakordsi, në rast se nuk ka dakordsi politike për çështje apo dispozite të caktuara, grupi i dialogut në mënyrë konsensuale dhe kur e konsideron të arsyeshme, i drejtohet për mendim këshillimor Odirit, duke i paraqitur çështjen për të cilën nuk ka dakordsi politike dhe eventualisht çdo material apo koment të anëtarëve në lidhje me të.